Ashuri kuyamune kuyeti. Ja, skapëngesa se thot Bleti skapëngesa fare. Që na i tumti? Qa më të tome? Sa më dashërë më duaj? Më duaj, më duaj, më duaj. Kujeti. Qaj, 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 dhe që të kujeti. Vëjmë shaka, vëjmë shaka gjitha. Mirë, më pëlqen, po prapë kjo vazhdo në natët vetën, me atë simpatijene, vetë, shumë për në dhe kjo simpatija, do shtë apë i vinë me dhe të me. Ja, të këngën e do në valo një simpatijene? Ja, se pëjmë. Unë se më këngëtare. Edhe kur së kam të në të më të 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 Ah, ok, jo. Se skriviano? Jo. Ende? Jo. Ka keq për vjetër? Ah, që mëse të kësha thonë, për në ti? Imaginoje kur thonë këta s'kan për ndjenja, po unë mërë janë vdekur ndjenja. Ti? Ja, këpëto se kam fillu unë nga zero, jam nga zero, dhe për të dimin e shpesës? Se me ndonë që të mund këtë edhe një nga të shëra me për shpital që të gjallë ndjenja, që të ndonë Besoka. Dëgjoj, unë gjithmonë kam të dashuri ekziston gjithmonë, dhe nuk është vetëm një herë dashurues, por ta dashuroj vetëm një herë, atë do vdesi gjithsa njerëzimi. Dashuri është shpresë, por duhet të vlerësosh atë person që e ke në krah, në moment. Dhe të vazhdosh me jetën tënde. Edhe mund të shkosh më vonë. E vetmja gjë që s'e kam. Ego. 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 Edhe di që se kam se jam më shumë, jam jo jo jo. Ska. Se ta kshar pas pas. Zotë vetëm çesë. Ska. A ti mi falso, pra.